Nëse doni të lini gjurmë diku, pa tjetër që duhet të filloni nga një udhëtim. Nga një udhëtim ku ti kupton veten. Nga një udhëtim që ti jep vend yjit. Ti kupton atë që në fakt mundohesh ta kuptosh gjatë gjithë kohës në qytet dhe nuk ja del dot. Mos harroni, refuzoni në çdo rast. Të jeni një turist, duhet të jeni një udhëtar. E si mos të jenë të çmuara këto zona të sharrit dhe pologut ku në çdo fshat që ne shkojmë, befasohemi me një qytësi paqe dhe një kombinim natyre fantastike, ku historia e fshatrave është kaq e madhe. Sa ky qiell, i cili duket se sot po zbret poshtë në tokë. Jemi nisur sot drejt një fshati të cilin unë e di se do ta përqafoni fort me historinë e tij të bukur dhe me njerëzit që do takojmë. Jam i bindur që edhe kjo ullë, si gjithë ullët tjera, do të shkojë siç duhet. Kur je duke shkuar drejt fshatrave të Pologut, siç po shkojmë në këtë puntat, është e pashmangshme mos ndalojmë disa çaste rrugës e cila më pas do të na lidh me fshatin për të shkuar në destinacionin për të cilin unë nuk dua të zbuloj prej tani. Do të jetë një udhë sot kjo, plot dashuri, një udhë që ja vlen. Sot do t'jemi në një fshat edhe pse nuk mund t'a quajmë si fshat, sepse ka infrastrukturën e një qytete, fshat që të befason me investimet. Një fshat i cili në të kaluarën ka ekzistuar me emrin e vjetër, Drau da Kum, ndërsa sot mban emrin Gradec, komune e Vrapçishtit. Mbase mos harrojmë të përmendim, sepse udhëtimi i sot nuk do i rrëfej të gjitha, por një pjesë të mirë të asaj se si duhet t'i njohim këto fshatra, pse jo, edhe për të kaluar edhe një fundjavë ndryshe. Kryetari i bashkisë lokale, Zoti Nasir Ahmeti, bashkëmantarët e tjerë Nasir Ahmeti dhe Zemri Hasani, ishin duke na pritur për të nisur drejt fshatit dhe për të vijuar aventurën. Gradeci është fshat i cili zë vend të veçantë në historinë e trevave shqiptare arbërore, ilire dhe dardane. Gjë e parë që duhet të bëni kur të vini në Gradec është të vizitoni bustin e Mehmet Pash Derallës. Bashk do ishim aty. Dhe historiani Zeqiria Idrisi, profesori do shpjegonte gjithçka me detaje tani, si rrjedhte jeta këtu më parë. Gradeci daton që në kohën atë lashta, me thënë që nga ilirët, nga antikiteti, edhe atë do të të e argumentojnë me argumente gjallë, argumenton Titlivi, Polibi, Straboni, gjitha ta të cilët e kanë shkruajtur edhe për Drau da Kumin e dikushe, kure ka pas emrin dhe me thënë Gradeci, dhe Gradeci kështu që të themi që në për histori, si cila pjesë e ti do të të është histori në vete, kohë e vjetër, kohë e mesme, kohë e rea dhe kohë ma e rea, koha bashkohore. Kur jemi vetëm të koha e vjetër, ne mund temi se kemi edhe në vitet e të thëmi kështu në 89, 87, 89, me thëmë bom gërmime arkeologike këtu, dhe nëzorëm 13 vareze të cilët datojnë nga koha dardane. Dhe në vareze, cilin vend të ku gjendën? Varezat janë në lartë, dhe me thëmë të gradina, apo gradishtje e soqme, po gradina, kurse në mesjet, dhe me thëmë e njëti teritori ka qenë kala, apo është gjojtur bulugu, apo pologu, mirë po gradeci në aspektin geografik dhe geostrategik ka një pozit jatë zakonshme, për arsye se kur hipën lartë në kalan apo në gradinën e gradecit, faktikisht e ke tërë pologun në plëm të dorës. Kur e them këte, kjo është ajo pozita geostrategike të cilën e ka gradeci dhe për këte në historinë e kohës vjetër, edhe delegatat e mbretit pleurat për të këshkuar të këmbretit Gjenc, kalon në për rrugën via Ignacia Ilirikum, që është kra i rrugës via Ignacia që shkon dhe me thënë për në Stambol, ndërsa kjo rrugë dhe me thënë fillon nga Lezha, Lisus, Uskana, Drakum, Draudakum, Uajnum dhe përdal dhe me thënë për sërin Shkodër. Me thënë është Lesh, Kërqov,
Gostivar, Gradet, Tetov, Lenkra, Prizreni dhe del për në Shkodër. Dhe këtë kjo të janë delegatët e mbretit pleurat për të shkuar të mbretit Gent. Kreta kjo kohë e vjetë dhe me thënë e përfshin atë pjesën e Iliris. Ndërsa, prej kësaj dhe me thënë që mos ndalemi shumë, vim të shkoha e mesme, Gradeci për sëri edhe në kohën e mesme daton dhe me thënë me figurat të mëdhaja komptare, si kurse që është dhe me thënë nana e Gjergj Kastrioti Skënderbeut, Vojza Kastrioti, e cila pikrisht është e lidhur në Gradec në Pollok, dhe me thënë, dhe ajo e cila do tëtë ne mund të mburemi edhe me nanën, por edhe me nipin, dhe me thënë Gjergj Kastrioti Skënderbeun, ku martesa midis Vojza Kastrioti dhe Gjon Kastrioti të shbo se zonat e Kastriotve, dhe me thënë, janë shtri deri në apërsi, kufi kanë qenë me zonën e Pologu, dhe me thënë, me mret e të Gërgurit. Nga rilindja komtare, dhe me thënë, ne daluam të mëshra Recep Kogja Pashën, i cili është gradecar, dhe djemë të ti, dhe me thënë, janë tre pashalarët Hivziu, në Hivzi Pasha, pashalokën e Shkupit, Hasan Pasha, pashalokën e Qistendilit, dhe Abdurrahman Pasha, pashalokën e Tetovës. Mirë po, unë do të ndalem vetëm të linja Hasan Pashës, ku daton, dhe me thënë, ku është edhe Mehmet Pashdaralla, djali i Hasan Pashës, dhe këtu do të them se edhe Mehmet Deralla, edhe Hasan Pasha, jënë pjesë e lidhje shqiptare të Prizrenit. Por një kësish, dhe me thënë, ka marë pjesë edhe Mehmeti, edhe Hasani. Mehmeti ka qenë i ngarkuar në Pollok de facto, dhe me thënë, nga Tetova deri në Kërçov, për formimin e qetave vullnetare, dhe me thënë, për lidhje shqiptare të Prizrenit, për arsye se këtë e ka ngarku Suleman Bakshi. Mirë po, mos ndalemi shumë edhe këtu, dhe me thënë, të kalëm e ta se Mehmet Pashdaralla bëhet edhe pjesë, basi shuarje se të kryengriqe të lidhje shqiptare të Prizrenit, bëhet pjesë edhe e lidhje shqiptare të Haxhizekës në Pej. Kështu do të që në vitin 1899, Mehmet Pashdaralla me shuarje e lidhjes pejes internohet. Mehmet Pashdaralla do të gjendet edhe në kuvendin e Vlorës, ku me 23 vota do të zgjidhet edhe ministri i forcave të armatuara shqiptare, së bashku me birin e tij do të kanë qenë në Vlorë në ngritjen e flamurit Alim Bej Deralla. Dhe nga ajo kohë deri në dhënje dorëheqje, domethënë tërhiqet edhe me Ismail Qemalin edhe Mehmet Pashdaralla, thënë në vitin 1913 në kryengritjen në Maqedoni, kryengritjen e shtatorit, marrin pjesë dy djemë të Halimi, dhe thamë Mehmetit, Halimi dhe Gajuri, ndërsa edhe General Deralla u bashkangjitet në vitin 1913-14, dhe kështu do të zihet robë dhe internohet në Beograd. Nga Beogradi në Podgoricë, dhe nga Podgorica, pas 6 muajve vjen në Tetov si i vdes djali i fundit, dhe me thanë, Myniri, dhe në vitin 1918, General Deralla vdes në Tetov dhe ka varin në Arabati Babateqë. Për çdo të ndodhte më pas, Kalimthi takuan dy pleq pensionist. Gjeshën fytyra ku na panë. Dy pleqt ishin një surprizë tjetër e bukur, të cilet ishin duke luajtur lojën e shah. E ku ka si fshati? Ju që jeni në qytet, rini në qytet. Shohim disa banor këtu, mirdita. Ha, mirdita. Mirdita. Urdhoni. E tash unë do hi këtu të qofë si shpiton, kush humbën? E, të shumë. Të luaj për kiv, luaj me. Kush mund, kush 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 fiton? Kush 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 Këm t'jen fëndori i vodovodit Gostivarit. 4.000 mërë këm përna në vodovod Gostivarit. Që që kjo vërë? Edhe tash? Edhe tash, jëm pensioner. E luan i shash dhe dita? A, shdo dit. Që këto e kemi si... A, prej mëngjes? Ja, pas dite danë. Pas dite? Ajde një shani herë. Edhe si e kaloni ditën tjetër pasaj? Mirë. Pjesa tjetër e ditës? A, kaloni që kështë. Jetë në për... Ku është ashtë mbreti, mbretreshat? Kjo mbreti, mbretneshat i kimi marrë, edhe kjo mbret, këto jënë ato... Në ofer, si një oficier. Tre i talojnë shatri? Plot ka ekipa. E ju për cilës mosh keni fillu të lojnë shatri? Ne prej nushtri të në 20 vjetë qatë. Pas ka shumë vejte. Se ma përpara këmi tjene për kurvete që është. Qepe do, vëdo, të more. Kralica. A, e more njën. Kralica. Shkoj kralica. Jo.
Dujte, punë marë. Një vinjon, vinë të jetë, vinë. Që, kom një, he. Tani, presim kush dhe hom, pa... A të e gjima? Në hom, se ka... A hom, pa? Po, pa, ka hom. Kafitau, kishoqë, ste kafitau, kishoqë. Kafitau, pa. E mora? Po, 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 po. Zura, do, dalin... Mbretresh, jetru, mbretreshën e nxeri për... Për si tjerë. Falë. Ajde, ta e do t'jirasësh kafe. Qenë një lujën dhe t'jirasëm kafe. Unë e do t'iki, ju vazhdoni të luani, kalosi sa më mirë. Kalosi mirë. Do të knaqësh kur kuptonë se si ky fshat ka një pasuri që në qytet nuk e gjendot, edhe nëse do. Në qindër të fshatit ishte edhe shkolla Momente Ralla. Shkolla e pare e fshatit Gradec është hapur në vitin 1900. Në vitet e mëhershme, nxënësit e fshatit Gradec kanë ndjekur mësimin në shkollën e fshatit Pirog. Më vonë ka funksionuar si shkollë periferike në shkollën e infrashrit të fshatit Negotin. Në fillim shkolla ka patur emrin Gradec, ndërsa më vonë Mehmet Deralla. Kështu ishte duke na rrëfyer arsimtari Zemri Hasani. Objekti shkollës pas ka hapësirë të madhe, bollshme. Kam jaftë hapësirë. Sa paralele janë gjithë në këtë shkollë? Po shef, këtu janë të gjithë afrika së sparë deri në klasën e 9, të gjithë janë nga tre paralele. Nga tre paralele? Të gjithë janë nga tre paralele, po paralele që jam në më rivodë. Paralele që jam jaftë në më rivodë të tash. Mirë, në të kaluarën ka patur kjo shkollë, shkolla Mehmet Deralla dikur e 800 nxënës. Është ende vazhdon ai numër edhe sot e kësaj dite apo ka ndryshim, ka rënje? Ka shumë rënje. Numri është dikon të 380. Qenë ka përgjismu numri shumë? Edhe më tërë. Edhe pika ditër, ende të zvoglohen. Ende të zvoglohen, për fat të keqë. Mësimin e këto shkollë realizohej në dy ndrime. Me gjisejt 52 të punësuar, përfshiru dhe i cinë, bashkëpunëtorët, kuadrin arsimor dhe personelin teknik. Edhe këto poshtë i kemi në me thonë, klasat e para, për të zivoj. Pjesa poshtë i klasat e para. Klasat e para, zira në ndritorit, edhe lartë është e zira në ndritorejës të shkollës. Profesor, ju në cilën lëndë ligjeroni? Unë jam në ciklin e ullët. Cikli ullët. Grupë klasorë. Dhe si është të punosh me ciklin e ullët, ma të fëmi? Knaci e madhe, knaci e madhe. Ku fëmijt, pas pak si janë fajtor për ku gjëllë. Tani, ju së vite ka që jeni ligjerues në këtë shkollë? Afër 23 vite. 23 vite janë shumë dhe nëse bëjmë krahasimin e të kaluarës në ditën e sotme, si janë nxënësit asaj kohë dhe si janë sot? Unë dhe të kësha bëhë vetëm një krahasim që të thamë ma tjeshtë, si me thamë. Qera koha ishin atërë, qera koha tash. Ne, nëse folim si arsimtarë, thëmë drejten jemi mbështet për mua. Fëmija që ka thotë, do të shkojë, të shkojë, do të vejë, të vejë, do të mësojë, le të mësojë. Nuk do të mësojë, nuk do të mësojë. Nuk është e detyruar për asaj. Ne jemi të kufizuar. Mos e ngrit zërin klasë, për në vonë fëmijë. Ule zërin, po nuk dëgjon ai tjetër. Më thonë, jemi në situata vështira jam. Por me gjitha të prapë thamë se fëmijët edhe pse jemi me ciklin e ullit, ne nuk kemi ashtu probleme të në mandatë. Dhe besoj që edhe kur punojmë me nxënësit, kënaqemi. Kënaqemi gjatë punës, gjatë lëvizjeve, aktiviteteve, projekteve që punojmë. Është kënaqësi, në fjalë është kënaqësi e madhe. Ka të arritur a shkolla Mehmet Deralla? Dhe flasim në përgjithësi, ne kështu nga kjo shkollë të ndalë, profesionistë të ndryshëm. Po duke filluar profesor universitar kemi, mjek am, dhe kemi mjek edhe në klinikat të shkupit. Thamë të jenë të arritur edhe kësa shkollës. Kjo mjafton që ne dimë që ka të mbure, mi se këndarë pikrish pikësa shkollë. Po gjinia femrore, dominon gjinia femrore si është? Po, edhe këtu mund bëjmë një klasim ku më para, unë ka marrë në punë, dhe në para në ato 20 viteve, ne kemi qenë shumë ma tepër të gjinisë mashkullore, më të thome përqenë, ja 90%, tash është e kundër. E kundër, dhe. Êshtë e gjinja femrore, po. Më thonë, një përqenë e madhe është që janë të punësuar të gjinisë femrore, se sa të mashkullore, tash me numër sakë,
nuk i dej, pasi drejtoria mund të japë ato informata, po. Mirë, po dominon. Shumë dominon më tepër nga krahasimi për këto të themi për 20 vjet. Unë kujtohet kur kam marrë vetë punë, ndoshta kam qenë i vetmi me një kolege që rritë të gjinisë mashkullare. Takuam edhe drejtoreshën Amira Eredini, ku sipas saj kjo shkollë realizonte të gjitha planet dhe programet mësimore në shërbim të mësimdhënësve. Drejtoresha Amira ishte një grua shumë e sjellshme dhe tejet komode. Simpatike në bisedë më shumë. Por jo përpara publikut. I vezulloni syt kur fliste për arsimin në shkollën e fshatit. Po ashtu shkolla Mehmet Deralla posedonte edhe sallën sportive ndërtuar në vitin 2015 me tribunë anësore, garderob dhe hapësira për aktivitete të tjera me mjetet më moderne sportive. Ajo që ishte më e rëndësishme se në fshatin Gradec funksiononte edhe qendra për fëmijët me nevoja të veçanta, që ju vjen në ndihmë banorëve të vendit dhe më lart. Por në vijim si do të shkonte udhëtimi? Gradeci është shumë fshat i madh dhe pothuajse shumë i banuar. Vëmendjen tani do e merr te qendra kryesore, pjesa më e banuar e fshatit. Fshati përbëhej nga shumë mahalla ku pavarësisht kohërave, nga ato të mirat në më të këqijat, banorët në këta mahalla kanë qëndruar krenar ballëlart, të fort për të kthyer rrotën e historisë. Për banorët e fshatit Gradec më e rëndësishme se çdo gjë është mos e braktisin për asnjë çast fshatin dhe të jetojnë atë në të gjithë sensin e fjalës. Kështu rruga do të na dërgonte tek një familje. Mirësejerë, Dëmora. Mirëse ju gjeta. Është kënaqësi për ne që më vizitoni dhe... Si jo, fshati është i mirë. Fshati ka begatit e veta, urdhëm. Shtëpia Adilit ishte ngjyrë e parë dhe e hirë. Kjo për faktin se këto ngjyra japin madhështinë antikuate planit të shtëpisë. Edhe ne kemi zakon se në çdo fshat ku shkojmë, patjetër vizitojmë nga një shtëpi dhe kjo që e kemi rregullueshme. Që ka shumë mirë këtu. Urdhëroni, akomodoj, ndjeni si shpinë tuaj. Shumë faleminderit. Edhe si kaloni, si është të jetosh në fshat? Për na kemi... Si kaloni një ditë? Jeta në fshat është shumë jetë e qetë. Ka benefitet e veta fshatit, pastërtin, qetsin, ajrin e pastër. Mundohemi të punojmë, të investojmë këtu, të japim një lloj kulture dhe fëmijëve tanë që mos lëshojnë vendet tona, do të thonë. Ashtu është. Është mes, janë sakrifica të mëdha, por nëse do një del çdo. Do të thonë me punë, me vepra të mira, me punë të pastër për gjithçka. Po patjetër. Këtu e përrejtëm edhe gjatë të vizitës në fshat, fshati kishte si infrastruktura, si natyra, gjithë qka, ishte përse mos jetohet këtu? E tash, jo çdo kush e ka fat tash jo i jetën e fshatit. Jetë e fshatit vërtet është shumë, ka shumë benefite nga qytetë. Mjafton qetësia, mjafton ajri pastër, mjafton shumë gjëra tjetër. Dhe të gjitha ata të cilët jetojnë në qytet, rrinë ju në qytet, ndërsa ne kënaqemi këtu në fshat, sepse kemi të gjitha të mirat. Si e kaloni ju jetën këtu, ditën, me çfarë merreni? Unë jam. Jetoni me familjen apo? Jetoj me familjen, jetoj me bashkëshortet time, kam dy fëmijë, nënën dhe gjyshin e kam. Edhe gjyshja. Po, po. Gjyshja sa vjeç është? Gjyshja është 85 vjeç. 85 vjeçare, nuk e shohim tani. Ku është? Ajo për momentin është ku shohim domun vetë, se bosha e bën veten. Po. Edhe kujdesimi. Mundohemi mos e humbim traditën, kujdesin. Që kemi një familje madhe. Ndaj prindërve, ndaj shoqërisë, ndaj gjithëve që jemi këtu. Mirë, një pjesë e madhe e rinisë janë larguar. Ashtu siç e themi çdo kund. Përse nuk keni larguar edhe juve? Atë a jam vjen të largohesh? Atë deshë të them që shumica që në largohen, me keqardhje e them këtë që jo ku shkojnë se gjejnë më mirë. Ndoshta shkaku i një lloj sigurie ndjen brenda vetes se ndjejnë sigurt, më mirë po ku shkojnë ta provojnë vend atje nuk është ajo që ata kanë menduar. Domethënë edhe këtu ndoshta nuk ke një dimër pak,
por nuk ke edhe të paguash qira një mjerë. Më thonë, jeton në vendin tonë, jeton në një vend. Nuk janë ato shpenzimet të cilat nuk janë të shpenzimet e njëta. Dhe ato cilat i kemi njëtje. Shpenzimet e këtush janë shumë të vogër sa atje, për shumë. Edhe këtu është shtrinë u jetën, nuk e mohim atë. Po tash për momentin, ka pas paga të ulta shumë, po tash për momentin, unë për vete mendoj që njerëzit dhe rinje e solit nuk ikin shkaku i pagat. Nuk ikin shkaku i sigurisë, në tashtë. Ma shumë, mendojnë të jasiguroj fëmiu tim jetën. Unë kisha thënë ndryshe, nuk doa unë të jem arsia e fatit fëmiu tim. Më thënë, fëmiu im dhe gjej vetë fatin vetë, si që kam gjetë unë. Edhe, nuk do të vendosë unë për fatin ati, të qojnë në Gjermani i përshemë. Ku e di unë se fëmiu im donë tjetoj në Gjermani. A i kuptonë. Nuk duhet ne të jemi iniciator ta gjejmë ta zëjmë këtë si arsye për një jetë më të mirë për fëmijën tim. Ku e di unë se fëmiu im atje do jetojë më mirë. Po. Edhe si mendon ata të cilët kanë ikur atë, mendon se mund të kthehen një ditë? Unë mendoj që do kthehen. Ndoshta jo më ad hoc si çikën. Dalgandal, po mendoj që do kthehen. Sepse me çdo shok që kam, familje që kemi jashtë, me çdo ditën që bisedojmë në telefon, ndëgjohemi normal në mërmalli, për festa e për ashtu, thonë, gabime më të mathe kam bërë që kam ikë jashtë. Jam pendu, por akoma shpresat nuk i kanë luftojnë, shumë ma shumë, se sa që luftojshin këtu. Nëse punohet edhe luftohet edhe këtu, sa jetojnë, sa luftojnë atje, edhe këtu ka jetë mirë. Po, do të ishte shumë ndryshe. Ashtu. Edhe mbi të gjitha, vendlindja është vendlindje. Vendlindja është vendlindje. Vendlindja është diçka që nuk ka vlerë më të madhe se ajo. Nuk ka kulturë më të bukur dhe më të pastër sa vendlindja dhe shqiptaria që kemi ato. Të gjithë që na keni jashtë, problem primare kanë, ka fillu fëmiu nuk fletë shqipt, ka fillu vajza nuk e ka të respektin si që kishtë atje për na prindët, a kupton. Kjo është kultura europiane jashme, ka pozitivitetet e veta, por i ka edhe negativitetet e veta në krasim me kulturën tonë. Ta është nuk mund të unë të bëha mas njerë anglesë ose gjermanë ose francesë. Unë jam shqiptarë, ngjeli shqiptarë dhe në fundë. Ndaj doha edhe të bëjnë një apel. Nëse ata që kanë ikë punojnë edhe këtu të na, si që punojnë atje nga dip drime, si që punojnë atje edhe shtunën edhe djelën, besoj që këtu dhe keni jetë shumë më të rrezeshme dhe shumë më të shijshme. Dhoma e ndejes përfshinte 80 metër katror, nga 250 sa ka gjithësit kjo shtëpi me 5 dhoma. Adili me profesion ishte policë, dhe jetonte bashkë me familjen. Qati shtrijetrës Mali Qarë, për para ka fushën pjellore të pologut. Si pas disa statistikave, në atarin e këti fshati përfshiet pjesa me madhe fushës të pologut. A i kufizohet në juk me fshatin Sënakos, në përëndim me Malit të Sharit, në veri me fshatin Pirok, e në lindje është fush që kufizohet me fushat e fshatrave, Tenop dhe Qegran. Xhami e Gradecit është një ndër institucionet fetare më të mëdha të këtij llojë ndoshta edhe në Ballkan. Gradeci ka pasur xhami që në thellësi të viteve 1927, ku më vonë, në vitin 1990, ndërtohet xhami e re. Minaret e larta me tre rad balkoni. Një kupe madhështore me mbulesë bakri, bashk me një kompleks ngjitur krijon një ansambël të goditur nga ana arkitektonike. E njëjta pamje është edhe brenda. Shtrimi me mermer të klasit të parë,
me një harmonizim ngjyrash. Tabetet e speciale mbulojnë gjithë pjesët ku qëndron xhamati në dy salla të mëdha, në katin e parë dhe atë të dytë. Në gradis përmendet me respekt të veçantë Hafiz Mexhid Zeneli, Hafiz Hamdi Rushiti, Musli Efendi Bejrami e të tjerë. Kur si pas i mami të fshatit gradis, Tahi Pajeti, nga ky fshat vazhdojnë edhe studimet e larta për teologjie. Kjo xhami e cila shihet për paranështu, ka filluar të ndërtohet vitet 90, është një projekt i llojit vetë, e cila besoj se nuk e ka të dytën si projekt, është një objekt i cili në brendësinë e saj merr diku 1500 deri 2000 njerëz, por ka kapacitet të tillë. Hapësira është shumë e madhe. Ka objekte ndihmëse të cilat e lehtësojnë jetën e muslimanit të këtij vendi. Do thotë kanë menduar këta banorë që t'i plotësojnë nevojat e tyre fetare, besimit të tyre që i takojnë në formën më të mirë të mundshme si vend banim, si gradës i cili e shfrytëzon këtë xhami. Sa vite ka që jeni ju imam? Unë jam imam gati dikun 22-23 vite. Janë shumë, do me thënë ju jeni edhe banor i fshatit Gradec. Po. E gjithsejt, sa hoxhollar ka fshatit Gradec? Në këtë xhami jemi 4 të punësuar si hoxhollar. Jemi 2 imam, një zëvendës imam dhe një muezin. Të cilët e luajmë rolin edhe të udhëhesit si imam në xhami, po edhe na funksionon me këtepi për mrekulli, do thotë ku nxënësit e shkollës ndjekin simbesimin apo leximin e Kuranit në janë objektet e tjera, po. Në hapësirat e kësaj xhami. Mu në qendrën e xhamis, takuam dy pensionistët, që kohën e lirë kalonin me moshatarët e tyre, të cilët ishin të tubuar të gjithë bashk. Ishte Zoti Nexhat Abdullahi dhe Zoti Hasan Mamuti. Ku jemi tash që këtu, ju ka qenë si kopsht, ose si bafqe, shkolla ka qenë që këtu pas shkolla, një shkolle tjetër, pa kushte, ashtu që fëmijët mësonin një kushte shumë të vështira. Kurse, mune me një pjesë të generatës të viteve 60, kemi shku të parit, jemi arsimtarë, që kemi kry shkollën normale, profesionale për mësus, deri vitit 63-64. Në cilin vend? Në Shkup, shkollën... Në Shkup, deri në Shkup. Deri në Shkup. Mësonit, në gjuhën Shqipe, në gjuhën... Në gjuhën Shqipe, mësonit për një pjesë të landve, vetëm gjuhën Shqipe e kishin në gjuhën Shqipe, kurse pjesën më të madhe të shkencave natyrore, sidomos të kishin në gjuhën Maqedonë. Por se në atë kohë, arsimtarët e gjuhës Maqedone nuk ishin nacionalistë, si kurse që janë sot. Në ndimonin mjaftë. Vite 63-64 e kryytëm shkollën normale. Dhe si mësus të parë të arsimu që kishim, se për para ishin me kurse ndek e dek, me një dy shokë, asha të janë të mjerë, ishim në shkollën e Pirokut, fshati Pirok Gradec, gjuhësht e shkolla e atërshme. Deri në vitet 1972, ishin gjizjetorë. Pas asaj periode, ne, si të parët që ishim në atë ko, punonim edhe para dite, edhe pas dite. Edhe punon të ndryhim. Me thonë, që këtë shokun që kemi këtu afer, edhe ki është gati se sa në moshën timi, i kom dhënë mësim në atë kohë, matematikë. Mësim, tani e këni qenë zënës. Po, në atë kohë atje në Pirokë, kisha edhe grupin klasor, por e hipësha mësim edhe në klasët e larta, grupin lëndor, matematikë. Pas të vite 72-shin, erdhëm në gjizvjetorë, në shkollën e reja atje poshtë, dhe me thëmë prej klasës parë, dheri një klasën e te, u formun paralele, tafar atere kishte dy paralele, kishte klasës parë, dy ditës, tretës, dheri në klasën e tehet. Po, ka pa shumë paralele. Po, ashtu që në atë periud,
edhe ato arsim të që ishin për e pirokut, se ne arsimimin e kemi marrë në përgjithsi prej mësuzve të atërshëm, se fshati pirok ishte ma i shkollum se sajt gradeci. Këtu në gradec mund që të shofim, mundim të themi se kishte ma te për hoxëllar se sa mësuzve. Ndërsa ditën e sotit ka shumë të arsim? Ditën e sotën ka arsimtar, arsimtare në dhjumë shqipët, në të të cilët kanë të kënë zënësit tonë, ta është janë arsimtarë. Ma te për janë mësuse se sa arsimtarë. Ashtu është. Mirë, tani, ju me që keni qenë zanas, kur të bojeni këtu, si është biseda me s'juve? E kujtëm të kaluarën, viti 1960, shkon të tërmjakë të përdo. 60, kujtësi, ka 63 shkon. Polo, gradecin pak ma të e përri. Edhe shkolla rënohë. 60. U shkatron, kretë edhe pasë. Atëherë ndarja teritoriale ishte ndryshme dhe ne ishim me komunë në Gjerovjani. Gjerovjani ishë komunë edhe Piroku në Gjerovjani, edhe këto katon dhe tu dhe Rinegoti, Nandi edhe Kamali Thati ishë në Gjerovjani si epicendër. Atëherë dhe u bëhë që ajo shkollë që i tha pësu si Pirok Gradec. Dhe të di fshatë, si një komunë e finansonë. Ndërkoha ka viti 63, bëhët reformimi i komunave dhe komunat rurale zhduken dhe mbesën vetëm të urbë. Gradeci shkon me Gosivar, Tetova, Piroki me Tetova. Me Tetova. Komune Tetovës ishte rangoj komune zhvillume, Gosivari komune pashtimime. Dhe nuk ishin gjendje ta bëje shkollën të vjeçare. Bëni 4 vite. Po, 4 vite. 4 vite. Pastaj dal nga dal me kalim të kohës, u bë të vjeçare me financim qytetarë, vetë kontribut qytetarë. Vetë kontribut qytetarë u bë. Edhe në atë kohë, pastaj shkolla jonë përsëri ra nën drejtorinë e shkollës, e qendër Negotinës, se ishte edhe Dobidoli atë edhe Lomnica Gjeveshti. Si shkollë teritoriale si shkollë, ishte kjo, periferike, qendra ishte kjo komune, e qendra ishte Negotinës. E pastaj falë gurbeti njerëzve to në periudhë të që kanë përdojë, gjithë shka u ndërdojë në Negotinës. U po ambulanta. Po shkolla. Krejta e banorëve. Ketë, bon, gjithçka është bërë në vetë të jetës. Rruga kryesore deri në. Të cilët jetojnë këtu apo janë në diaspor? Në atë kohë gurbet Jugosllavie kemi pasur. Vitin 69-70 këndej fillon gurbeti në Gjermani, në Austri, në Zvicër. Po e sotit krejtësisht, vitin 77, ne, një menxurë, regjistrojmë klubin futbolistik. Atëhere, asë një nuk ishme fakultet fiskulturës. Edukatë. E mbajtëm klubin deri para 5-6 vite që kemi pasë non stop ka garu. Ka qenë aktiv? Edhe në aktiv. Ta është kemi 6-7 me fakultet fiskulturës, ne klubin nuk. Klubin nuk është aktiv. Klubin nuk është aktiv. Tereni sportifi kemi, kushtet i kita kemi. Kushtet nuk është aspekti i finansave. Në aspektin e finansave njerëzit të anë tjetë ma. E lanë, apë, në një tjatë. E ta është si ndru sistemi ma. Ta është nuk ka vetë kontributë, nuk ka punë vullnetare ose angarisi, nuk ka. Këto gjënë duhet të bëjë shteti, a shteti i bënë kur gjënë se asë gjënë falë sotë. Dërsa sot unë ju gjitha të buar juve gjithve këtu, dhe si e kaloni një dit ju, tu në fshatë? Edhe mësu si pensionist, edhe une... Ne jemi pensionist, nëse do pak në shtej, pak në rovë, pak në kafe, pak në gjamej, pak që kështu. E kalojmë kohën. Krejt bashk. Bashk që që si nga shifni. Bujarie njërzve dhe zgjërësia është një element që e vëre me njerë. Padashje u përfshinë në biset i gjeti, sa nuk ishte si mos i shkëmbenim dhe fjallë. A gjej gjetë? Për shëndet e në kredesi, kur është në krejnë. E kush rinë? Kush rinë, i qënë më bërdozë. Unë i njohë ato, a më nga të tretë nuk i njohë, të tjeqës. Po, e sa vjeqë je? 66 vjeqë. 66 vjeqë. 57, 10, 11. Po, e si kalon ditën? Ma, kam se jaqë. Del në kafe, po, këndej. Del në kafe, ka për qërët, e ka për si vejaqë, ka ma. A ma si fshatë, gradecë jo shumë i mirë, apo? A shumë, a?
Mandej u nisëm edhe në një familje tjetër që mereshin me baktie. Është shumë e rëndësishme një ditë në fshat. Emocionet që merë këtej nuk i merë në asë një vend tjetër, sepse për cilin të gjitha një mesazh si vizite e radhas. Zotë i Bujar, ju mereni me bujtësi, blektori, në dhe tu, sa lopë kemi, sa shojmë, sa lopë? Ne kemi 8. 8 lopë? Pa, gjithë se janë 22 janë krejtë. 22 janë krejtë, dhe si e kaloni ju ditën tu? Tu? Zjojë një herët prej kur filloni me në bajtjene? Prej ora 6. Prej ora 6. Dhe nga ora 6 ju jeni aktiv? Krejtë kohë? Prej ora 7 imi këtu, pas ta e shkojmë fush. Krejmë dhe tira dhe gjemë kushtë që kemi në obligime. Mërëm e prapë vëjmë qëtu, prapë me këto. Deri ora teja, prejmë qëta deri më teja tista dhe me këto, mirëm. I krejmë këto dhe, gjdo dit e kemi shkëtë, kemi tradit familjare, e kemi një biznis. Êshtë trashëgimi, apo? Pa, pa, ti prejmë dhe. E kemi një biznis familjar, punojmë gjithë bashkë këtu. Mirë, ditën e sotit a ja vlenë kjo biznis? Pa e që ka, që ka dëshiraj që e din të punuje, qdo gjo buhë. A që zdo të punuje, s'ja do. E ju sa ko ka që mërë një? Unë e për fëmijë. Prej fëmiris? Ka punu baba, pasta i marun. E lopët nga i mërë një të lopë? Po të njëherë i bëjmë vetë, të njëherë i blejmë ka të njëherë i bëjmë vetë. Ka që i blejmë, ja po. Dhe një ome bëjmë vetë, i rujmë, pëjmë vishët dhe i rritim i bëjmë vetë. Edhe më pas i shisni, apo? Ja, dhe njerë i shisëm, kur më plakën, ato normal që të shitën. Dhe një që nuk në pëlqenë. Apo për prodhime qumështit, për qëfar prodhime shkeni prej? To e kime edhe vishëve, edhe qumështit. Për mirë mbajtje në tyre, kush kujdese? Vetëm një, apo? Për kujdesen e gjithë familjë. Po, krejtë familjë. Pa, pa. E sa herë në ditë duhet bëhet një Unë për vitë hi dy herë në ditë. Dy herë në ditë? Pa. Kur? Mëngjes mbrëmje? Mëngjes mbrëmje. Pas taj pi mëngjeset i qe i kenë në obligim. E tani sa shkoha? Mund bëhet të mjelja një lopë e tani të shojnë që më shtimin? A, tash është pak problem, që atë është në gjash orën në gjelë, në gjash e gjithë se zamë një mjeli, dherë më shtatë e gjithë. Për pak kodë, me tha, nuk e kemi arritë. Për mirë, ushqimin? Ushqimin, që këto e mbanë. Po, nga e mërë një blenja, po vetë nga toka juaj, krejtave. Kitë vetë, kitë vetë, kitë vetë. Keni shumë toka që? Unë të tëmë vetë 2-300 qile po me, vetë. Qenë ka shumë. E qëfar e mbjellë një me shumë? Më shumë mbjellë në grunë, misër, jonëgje për kafshët që. Po, është bëhë gruri? Gruri si vetë ka konë shumë i dobe. Dobe, ta? Po, bërë gjatë vese me dhe shkash, se ne ka donë zotë. Sa është bëhë shumë si mjetë? Sa keni nëzjerës? Ja, unë shdo vitë këmë kam 5-6 tonë, 7 tonë, nëmë si vetë nuk ka. Nuk ka se ka kam, ishtë pranverë shumë e lagët, edhe ato u dëmëtëmë të shka dhe, qasë se ka donë zoti, më shumë nuk ka. Pa e lëndi lajë dhe që jështë jështë. Do largoheshim nga zoti Bujari me një ndjesi ndryshe. Ajo që duam të themi, është se një itinerar për tek mund të bëjtë kaloni një të djelë ndryshe. Kështu, bashmarësim të arin zemrija sani, du ndalonim në varezat e fshatit. Në mesin e varezave të fshatit, gradecisht e vendosur plaka përkujtimore në ndërim të atyre që derdhën gjak si dëshmor të luftës antifashiste nacional qlirintare, të 5 nëntorit të vitit 1915, Masakër ku mbetën të vrarë 150 burra të fshatit Gradec. Pikrisht u gjendemi domethënë te varrezat e fshatit, ku kjo pllakë është përkujtimore e bashkëfshatarëve tonë, gjyqjve tonë, stërgjyqve tonë, të cilët në vitin 1915 domethënë këtu u bë një masakër makabre nga forcat serbe, të cilët u pushkatruan dhe pas që janë pushkatruar nga historia të cilët kemi lexuar, kemi marrë të dhëna dhe njëkohësisht
janë shpuar të gjithë me bajoneta. Që të mos kenë dyshim se ka ngel ndë një i gjahë. Më thonë, është të vojë një masakër, jashtë zakonisht të mëshme, ku këtu i kemi edhe gurzit. Në cilin vend ka ndodhur masakra? Pikrish në këtë pjesë. Në këtë pjesën, i kanë mbledhë të gjithë burrat e fshatit. Gjoja për dhe një ta shumë nuk duhet të hejnë në profesionin e historisë, për dhe një traftej, se gjoja se po të vini këtu, po të bëni këtë, po të bëni atë, dujapëm këtë, dujapëm liri, i kanë të bu këtu në të fort, edhe pas ta i kanë pushkatu. Të mbjetuar Hafzia Demi, Ramis Jusufi dhe Izet Ibrahimi. E këto të ashtë to... Këto kanë qëtë të mbjetuar. Këto në këtë rast, këtu i kanë shpëtu kësaj, ta them vdekjes. Njënin nga këto, dhe me thonë, pasi ka qenë i ramë ndër, qjetërin i cili është e vrarë. Po, edhe i ka shpëtuar vdekjet. Sërbët, i shpëjnë me bajonet, aj, që ka qenë ndërat qjetërin, ka shpëtu edhe bajonet i ka shpërthej deri taj, për nuk i ka largu, nuk i ka zgjësu. Po, kanë betur i gjatë. Aj ka qëndru në heshje, ka qëndru në heshje, vrejnë. Deri sa janë largu këto forcat. Sërve, pasi që largu, do me thonë, aj, ma to mundësi që ka qenë atë gjengjen shëndetsuare, është largu dhe ka shku të shtëpeja. Pak më lartë do të shkoja në një tjetër shtëpi në të cilën në fakt jetonin familja Eredini, por në këto kohë ishin në mërgim. Zemriu bashkullëtari ynë na dërgoi brenda shtëpisë. Tani do të kemi rastin të vizitojmë një nga shtëpitë me arkitekturë moderne të ditës së sotme, të familjes Eredini këtu në fshatin Gradec. Familja nuk është këtu, por ne kemi rastin që të shohim se si është ndërtuar kjo shtëpi, brenda dhe jashtë. Ngjyra e hirte dominonte fasadën e cila mbërthehet nga dritaret e larta. Shkallët që të çojnë tek dera hyrëse janë manice. Dhe ja ku jemi edhe në hyrje, brenda të shtëpisë. Shtëpia duket mjaft e bukur, mrekulli, dhe gjithsej të përfshin një hapësirë prej 400 metër katror. Ka diku rreth 5 dhoma kjo shtëpi. Dhe shohim lart si duket. Dekorimi edhe ju siç e shihni, është perfekt. Gjyra dominon e bardha në të arit dhe është një nga më modernet. Një shtëpi ideale për të shijuar majën e luksit, një oazë e qetë për të larguar nga lodhja dhe nxitimi i ditës. Këto janë pjesët e banjës dhe këtu me siguri është dhoma e ndejes edhe kuzhina. Si shohim familja i paska lënë derët e frigoriferit. A, por dhe unë doa mbylli tash. Edhe kuzhina, vërejës është standardit më modern. Dhe shkëmëci të të piqë në kafe. Nga kjo vizit në familjen e Eredini, do vazhdoni edhe mëtej drejt fshatit. Gradecin duhet ta vizitoni të gjithë. Kur je këtu, kupton sekretin se përse duhet të jemi turist në vendin tonë, vlerësimin e një tjetër kulture dhe tradite, përfshirje njerëzve të rinë në jetën tonë, sepse në fund turizmi në fshatrat tonë të bekuar duhet kthyer në eksportin më të madh. Kështu do ndalonim në njërën nga ambulantat e fshatit. Prapa meje gjendet ambulanta e vjetër e fshatit të Gradec, e cila për momentin nuk është funksionale. Kuadër të fshatit Gradec janë tre ambulanta, mirë po, në sot
kemi fatin që të vizitojmë ambulantën e doktor Muhammed Ali Hajredini. Mjeku me siguri është mbrenda. Shohim dhe e vizitojmë. Doktor, mirëdita. Mirëdita. A dëshironi pacient apo jo? Pacientën, më gjetëm, mirë se erdhët. Mirë se gjetëm, si jeni, si kaloni. Po, erdhëm kështu pa pritur, por të vinim në fshatin Gradec dhe mos e bënim një vizitë këtu, ishte pa mundur. Pacientën, urdhëroni, ulini. Shumë falënderit. Mirë se ju gjetëm. Doktor, si kaloni, si jeni? Mirë. Me shëndet jeni mirë. Po, pa tjetër mjeku të jetë mirë, që të jetë pacientët. Mirë, jam shumë kurioze të dija, pse mua ndonjëherë mjekët? Shifni, në përgjithësi edhe pacientët mendoj se ne nuk smuremi kohë. Por ne edhe... Në çdo herë shëndosh. Po, gjithmonë shëndosh, edhe mjeku pa tjetër duket i shëndosh që pacientit të ketë një shpresë të kush po. Shpresë e fundit, do me thanë. Pa tjetër. Do të thotë se edhe ne si gjithë njerëzit tjerë, do njerë jemi mjekë për bohemi pacientë. Edhe kërkojmë ndihmën e kolegëve, prandaj janë edhe kolegët. Shiqir zoti i kemi në numër të mjaftueshëm. Japin ndihmën e dorë. Po. Ashtu që nuk ndihemi keq. Kjo është gjëja më e mirë, të më thënë. Po normalisht. Faktikisht ne për pacientët ndoshta flijojmë më shumë, por me kolegët solidarizohemi edhe patjetër të vëmë në funksion dijen tonë. Që të japim ndihmën e dorë. Pa tjetër. Mirë, doktor, ju jeni mjek, më që në fillim unë e përmenda se fshati ka 3 ambulanta, edhe vizita e parë ishte tek ju. Si është ti jesh mjek në këtë fshat? Një fshat të cilin edhe në fillim e përmenda se është si një qytet. Unë personalisht, dhe më thanë, punoj që nga viti 2008 në këtë fshat. Si mjek kam punuar të ambulanca e fshatit e vjetra. Ambulanta e vjetra, cilë tash nuk ishë funksionale. Kam punuar me një doktor më të vjetër, kemi shkëmbi përvojat, jëmë djerë shumë i knaqur me sjelljet e tija. Një kusisht, përvoja e ati është bardur edhe të unë, që të jemi në shërbim të pacientëve dhe shëndetit të tyre. Po mirë, doktor, si ka qenë e kaluara? Ka patur ambulant fshati në këtë fshati Gradec. Me sa di une, ambulanca e pa në këtë fshat daton diku në vitet e 80-a, 83-a, 84-a, mos më kap një për fjale, edhe pikrisht është kjo ambulant e vjetër të cilën e shifni para ambulancës të ime. Ta është i duhet një renovim dhe nuk punon ati përveç pjesës për vaksinim që ka shpia shëndetit u stiva. Objekti duke i mirë dhe fshati Gradec ka shumë të arsimuar, ka shumë mjek, përse nuk është funksionale atëherë? Realisht, unë jam edhe antari bordit në shpinë e shëndetit, edhe tani edhe me këtë Ministrinë Shëndetësisë, që gjendet aktualisht Ministri Fatmir Meqiti, kemi bo një kërkesë, që të vejet në funksion edhe ajo objekt. Realisht, kush do të amare pas taj si koncesion, është diçka tjetër, por ne kemi kërkuar që të jetë funksionale. Sa do të arrijmë, dëshojmë në vijim, por shpresoj që brenda muajve të arshëm, Ministria do japë një lajmë pozitiv që të vendohet në funksion edhe ajo. Mirë po, prapë se prapë. Ne si mjek am me institucionet private shëndetësore, arrim që qytetarve të dalim në ndihmë edhe besoj që edhe ato janë të kënaqur nga se fshati Gradec ka një kuadër të mirë mjekësor me mjek përgjithshëm me specialista edhe fatmirësisht të gjithë kolegët kemi raportet e shkëlqyeshme. Kemi në më thonë specialista, kirurg, reumatolog, urolog, tani në është ta diçka mund të ndenë nga media, të cilët qytetarët Gradecit përveç se u shërbejnë këtu, u shërbejnë edhe në institucionet më lartë, faktikisht miksinë sekundarë, tercierë. Ashtu që shpresoj që qytetarët tonë, edhe pse kam përfshi këtë fluksin e mërgatës, po këto që janë këtu dhe t'jenë sigurt
mendimin tonë edhe shpresoj që... Ka mjek nga fshati të cilët janë larguar dhe ata? Për momentin, mjek nga fshati nuk janë larguar, përveç se ka shkuar në specializime dhe janë në institucione tjera. Për momentin, bisedoj nga fshati jo. Megjithëse kolegët tonë po largohen, nuk e di, arsye dihen, realisht është duhet një ndërhyrje e mirë në institucionet shëndetësore, më realisht duhet të rrogat pak të rritën, nga se është bërë një, mos themu mos hi në ekspertizat ekonomike, një inflacion, më thonë, është rritje çmimeve, mënyrë enorme rritën, rrogat rrinë që ati si ato puna e humorit, po ti pse nuk rritës që pjesën rrogën, ajo ka ngjerë që ati ku është, po shpresojmë që shteti të reagoj në mënyrën e duhur. Do të rritën, do të rritën. Shpresa mjelet e fundit. Doktor, më ju marim edhe shumë kohë, ne do t'ikim tani, shumë faleminderit për pritje. Jeni të mirësardhur gjithmonë. Urojtë jeni mirë, me shëndet, që t'u dilni edhe mëtej, nëndi. Gjitha të jetë të knaqër pacientët. Pa tjetër. Mehmet Aliu nuk ishte vetëm mjek, por një njeri që të mbushte me humor. Një nga projektet e shumta që bashkia lokale e Gradecit kishte realizuar, ishte edhe rruga që lidhte fshatin me zonën industriale, datarin e fshatit në tërësia. Kuadër fshatit ishte dhe shtëpia malore Draudakun, e cila ishte ndërtuar nga vetë banorët e fshatit Gradec, dhe ishte lëshuar në shfrytëzim nga viti 2022. Përpos bukurive të natyrës, historisë së pasur, shtëpive të mbukura, ofrohet edhe sporti i motocross. Ditët e diela mbahen këto gara. Vetëm ditët e diela. Po deri tash nuk e mbahet nga tre gara janë mbahet. Vetëm gjatë sezonit veror apo? Po. A nuk është Mira, nuk është problem kjo pjesa këndesh? Hiç asnjë problem, to shkojnë lart ato sikur me fluturu. Ato motorët. Edhe bile ka disa fëmijë. Ka disa fëmijë që janë 10 vjeçarë duke të ka. Cila mosh është? Dhe që të plisë, kur organizojnë gara, është gara e paraqitur. Në policion, edhe këtu i kemi ambulancën, policejnë, në të gjitha elementet, është e paraqitur, është legale, që për çdo rast, çdo eventualitet që mund të ndodhë, të jenë, më thonë, edhe ekipi i ndihmës së parë këtu prezant. Më thonë, janë të gjitha legale kur organizojnë gara. Këto janë staza të ndryshme, që në qoftë se fillimi është atje, shikojnë ato gomat, fillimi, edhe se si duhet të shkojë vend edhe shenja, shifsh janë edhe shenjat, ka duhet si duhet t'i kaloje motoristi që të veje deri në pikën e fundit. Edhe më pas shpallet edhe fituesi, ja? Po, ka një komision që organizohet vetëm nga ato komisioni që bën vlerësimin e garrozve, pa poshtë bëjmë, pa kthejnë këndej, pa prap hipenal, edhe dalë gjën. Në anën tjetër. Në anën tjetër, edhe prap lishojnë të poshtë, sikur që shkojnë të rëmohë. Kjo shumë është interesante. Po, është interesante, por është edhe frikshme. Se staza është me rrezikshme atje, sa që kushtë disa herë kthehen prap bijen, më thonë, edhe motori, e fugën motori. Rrokulliset poshtë, a i lëshojt të ndenjë njëriu. Kthehen, pikën fugët dhe në tjetër që shputojnë, atë kuptimi, atë janë të profesionalizuar dhe janë me veshje profesionale. Po, ato nuk e kanë problem. Nuk e kanë problem, dhe më thonë. Edhe është dëshira e tyre. Edhe kanë atë si dëshirë si sport, po vlen të theksohet se në këto viset tona kjo është ndoshta një sport herë e parë që bëhet në këtë viset tonë. Në fshatra tjerë, në rrethin të tovë gustivarë të nuk ka. Edhe është si një novitet. Thjesht si një novitet është për fshatin tonë është edhe interesant. Ajo që takon këtu veç madhështisë natyrës është edhe ndjenje por patriotike e banorve, të cilët duket se kanë mbrojtur brezash vendin që ka kaluar jo pak beteja. Afër Gradecit ka kaluar rruga Egnatia, që i ka dhënë në shtytje zhvillimit të kësaj qendre të hershme banimi. Mbeturinat e murit që kanë rrethuar qytezën antike Draudakum, ekzistojnë edhe sot në vendin ku jemi pikërisht ne tani. Thuhet si të dhënat e kohës e perandorisë bizantine janë mjaft të mjegullta. Thuhet se Frederik Barbarossa
E kam bajtur të restuar këtë qendër në kohën e kryqëzatave dhe mbasi e pushton qytetin, e ka djegur, e ka rënuar deri në themel, duke ia dorëzuar për qeverisje Stefan Njemanjës. Si mbas historianve, është rrethuar një lloj kalaje. Në disa vende ku janë munduar të bëjnë grupimin, tash them ato njerëzit për interesa të tjera, dhe aty është pa muret ku shumë bukur shehen, edhe pse tash janë dëmbulluara shumë me bari dhe nuk duken mirë, edhe ai tregon, tash nuk dua ta luaj rolin historianëve, se tregon se kjo kopje në ndërtuar një kalaja qytet. Edhe është e mbrojtur nga trashëgimia kulturore, ku edhe ata kanë qenë të informuar, kanë marrë pjesë, kanë bëjnë incizime, se kush mund t'i bëjë, dhe në atë kuptimin që ta mbrojnë këtë. Mirë po, për të zbulu kjo e tëra, me të vërtet kërkon mjete, kërkon përkraje institucionale, kërkon përkraje e gjithë faktore shtetë, në një fjalë, që të mund të zbulon të gjithë të murnët edhe të dalë në sheshe vërteta e historisë e kësaj që tash quhet Gradishti. Janë shumë arsye për të ardhur dhe të vizituar këtë fshat. Distanca e shkurt, njerëzit e mirë, tradita që ruhet ende, qetësia dhe pamja që ka ky fshat, besoni se mjaftojnë për të shëtitur këmbët dhe mendimet tona. Në fakt, pikërisht kur kujton se diçka po mbaron, është pikërisht momenti kur kupton se ende nuk ka filluar mirë. Befasia do të ishte kur në villën e një banori të fshatit, do të nashfaqeshin banorët me qifteli dhe veshje tradicionale. Çfarë ndjesie, ku ka si gradecasit. Jemi, më thonë, bashkëqytetarët e Mehmet Derallës, njëkohësisht edhe të tjerët të cilin ka ardhë deri te lufta 2001. Kjo është një moment të cilin ne jemi sa të pak i mundur gradecasarët të arrojmë një kulturën shqiptare, të veshjet kombëtare, për sërgjishve tonë, për babalarve tonë. Veshjeron dihet më, veshje kombëtare shqiptare është mbindimi i vjetat, mirë po tash në këtë kohën e fundit pak më shumë e shikojmë edhe mundohëna që ta mbjellim të ri, që ta dinë qka është rënja e popullit shqiptare. Si zakonisht ne përpacojmë të rënja të në përpacojmë dhe la jetën e të tokës të rënja shqiptare. Kemi mbak pjesë Shqipni, Kosova, edhe të rënja që nëmështë. Kuna adonë mundësia kemi shku me këto veshë njëfa në Sibura të Gradecit, ne për kemi jetë pak bruna. Bura akoma, edhe do ketë. Mos harroni të vini këtu, do të ndjeheni mirë. Janë këto gjërat e vogle që pam, një arsye madhe e përparimit, fryti punës njerëzore, dhe virtytit që në Gradec nuk mungon, ndaj gjetëm dhe këtë lumturi. Dhe mos harroni kur, jeta është një udhëtim, dhe të udhëtosh do të thotë të jetosh dyherë. E jani dhe vizitojeni.